Parisi zyrtar nuk e zbulon qëndrimin e tij sa i takon fillimit të negociatave aderuese të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Nuk ka koment, as përkinse deklaratën që e publikoi Bloomberg. Sipas dokumentit, Parisi është kundër çdo date për negociata zyrtare me Shqipërinë dhe Maqedoninë, pa përfunduar reforma e metodologjisë së Bashkimit Evropian. Nuk kishte avancim në pozicionet e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, as pas takimit të mbrëmshëm në nivel ambasadorësh që u mbajt në Luksemburg. Qëndrimi i Francës mbetet i pandryshuar, sa u takon negociatave me Tiranën dhe Shkupin. Parisi konsideron se është e nevojshme më shumë kohë për reforma në procesin negociues për vendet kandidate, si dhe prova shtesë për luftën kundër korrupsionit dhe përgjithësorin e pavarur në Shqipëri dhe Maqedoninë të Veriut. Çështjen e zgjidhjes së statusit të prokurorisë publike speciale dhe lëndëve, Franca vazhdimisht po e kthen në trye si temë debati mes partnerëve evropian. Edhe pse paraprakisht parlamenti i Holandës dha dritë jeshile, megjithatë, para fillimit të takimit të sotëm të ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, Stef Blok deklaroi se qëndrimi i Holandës është që çdo vend të vlerësohet sipas asaj sa i plotëson kriteret. Në tryezë vendosi ligjin për prokurorinë publike, për të cilën pushteti dhe opozita nuk mund të dakordohen. Bloku thotë se nëse plotësohet ky kusht, atëherë mund të startojnë bisedimet për antarësim. Të dyja vendet kanë bërë përpjekje të mëdha. Sa i takon Maqedonisë së Veriut, mendojmë se duhet të ndërmarrë edhe një hap tjetër të rëndësishëm, ligjin për prokurorinë publike. Nëse ai kusht përmbushet, atëherë mendojmë se negociatat aderuese mund të fillojnë. Por sa i përket Shqipërisë, mendojmë se duhet bërë edhe më shumë punë dhe se ende nuk është e gatshme për shelje bisedimesh. Qëndrimi i Gjermanisë është i qartë. Sipas ministrit për Evropë Mihail Roth, Bundestagu moti e ka thënë fjalën e tij dhe shton se tani është koha që Bashkimi Evropian të plotësojë premtimet e tij. Pozicioni i Gjermanisë është i qartë si kristali. E përkrajmë startin e bisedimeve aderuese me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë mbi bazë të votimit në Bundestagun gjerman. Bashkimi Evropian merr përgjegjësi për paqe, stabilitet, demokraci dhe pajtim të Ballkanit Perëndimor. Kjo do të thotë se duhet t'i plotësojmë premtimet. Johannes Hahn u prononcua përmes profilit të tij në Twitter, porositi se kredibiliteti i Bashkimit Evropian është në test, por megjithatë shpreson se në fund do të ketë dritë jeshile për datë për çeljen e negociatave.